Personat që do të duhet të deklarojnë pasurinë si pasojë paketës anti-kap çfartëkapësh, do të duhet të deklarojnë se të ardhurat nuk i kanë nga aktivitete kriminale. Verifikimi për ta do të jetë i plot, qoftë edhe duke marrë në konsideratë se ndër vite nuk janë paguar taksat. Në këtë rast, atyre do të kërkohet të paguajnë detyrimet e prapambetura. Të paktën, ky është sqarimi që Kryeministri Edi Rama ka bërë në Facebook. Të dënuar për trafik droge, qenësh njerëzore, vrasje, krime të rënda, të akuzuar që i kanë shpëtuar drejtësisë në bashkëpunim me KÇK-n, le të provojnë para drejtësisë që pasuria e tyre nuk ka lidhje me taksat e munguara. Nëse pasuria është produkti punës, paguan taksat e munguara. Nëse pasuria buron nga krimi, ajo konfiskohet përgjithmonë. Asnjë shitje apo blerje e pasurisë kriminale nuk e shpëton atë nga konfiskimi. Ligji special prek çdo pjesëtar të rrethit familjar që zotëron pasuritë pa justifikueshme dhe me çdo transaksion pasurie me këtë individ. Deri më tani, kërkesa për deklarimin e pasurive u është dërguar disa personazheve në Shkodër, Durrës, Elbasan, Lushnjë dhe Fier. Pas plotësimit të formularëve, SPAK do të ketë 15 ditë kohë për të kryer hetimet dhe më pas dosja kalon në gjykatën speciale për vendim.